Janë konë djemt kona dhe nëpër mal, kësoj dhe janë nërë po vinë. Edhe po këqyri pej sakoko pej dyrve. Kur këqyri qa me këqyrë, katër shkija automatat në dyrë. O, zot i gëzun, ja kum nisë të kallzoj drejt, kum kojt, e i kum çu dy durt qështu. I kum çu dy durt, edhe ja nisa po koj, katrit i nërë drejt në mu. Kur i nërë drejt në mu, Edhe më shkoi menja, thashë unë vetë me vete, unë e vrone, se e vrone, qëtu nosht, në bërë tem, veç, po mjetë zhik, t'i kisha po tri qikat, edhe që djolin e vogël që e po. Menja më shkoi, se me fol s'guxojsha, veç menja më shkoi, thashë nosht, edhe pse më vrojnë, po des qëtu në bërë temin, veç t'i kisha po tri qikat edhe djolin. Edhe, pa ta shkite që tuhet janë konë, në gjëshëm. Po, qa kum hjeku në 4-5 dit. Qa të kanë thonë? Edhe hinën hallakatën, kërkush aty ju. Edhe erdhën te une, Se do da fjalë se bish se kur jena orë që të me shkin kum nejtë shumë, se në të ke shkive këto, pe shkive kena bli. Ka një fjalë aty këtu, ja përzisha, kur po më vesin po thojnë, çka o puna, pse vish ti vetëm këtu? Tuta, çka s'po të mësejke? Tha, çka o puna, tha, pse, tha ti, a me, me u çka tha je këtu, a? A ko, tha, o që ke, tha, kësaj ti, këtu në mal. Thash, po, jo, në s'di kush janë ata. S'di çka janë ata, thash. E, tu kojtë, krejt, Thashë unë nuk, nuk di çka janë ata, nuk di kush janë ata. Thash, çka di, thash, njeri që soj dhe s'po shoh. As kum po, as po shoh. A pse po rren, tha. S'është e mundshme, tha, ti vetëm me metë këtu. A po je me dikon, tha, rrethit e ki uçkat, uçkat. Jo, unë s'di çka janë ata, as di kush janë ata. Apet, s'është e mundshme ti me met vetëm me kon je. Tha, e qysh të kanë lënë, tha familja vetëm, thash, po më kanë lënë familja vetëm, thash, se kerr të në s'kena pas, traktor, jo, thash, ata janë, kanë ik komb, qa di unë ka janë shku, thash, unë jam, thash, smut pej komve, thash, s'ku mujt me ecë, Thash, kur jam çu n'sabah, thash, qështu vetëm. Krejt po rren, më bësh. Krejt po rren ti. Hinën hallakatën krejt qashtu, edhe ashtu udha tash kon nalt, udha u konë për qashtu, edhe ishin plot nëpër shkita, ne, shkun që ne, Unë që të meta vetëm. Kur hajt, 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 apet nestrit edhe katër a pesë ashtu, katër a pesë. Qata ishin konë të shtirë vëlla, ku mi ditë tjerë, katër a pesë apet te unë qashtu, Apet ata, qashtu, ka ti e ti ki ushtri këtë, ti je me ushtri këtë. Edhe shkoj te bunari i kunatit me marrë do ujë, atje nalt ma ngat, kur nuk di, tre kënë te une, kur erdhën edhe dy, në oborr t'kunatit. Edhe ata po ma bojnë ja ki me kallxu ku janë uçkat, ku janë ushtria, ja qëtu kena me të vra. E takimi për herë të dytë me ushtarët serbë nuk kishte qenë aq i qetë sa i pari. Unë o nuk di, o s'kom po, o nuk di çka janë ata, kur ka kcy njoni më ka kap për flokëve qëtu, edhe më ka shty e jam ra me qita për guri. Guri. E që më qul kura të krisa ke po, këtu të bëllët, më bëllët që kaqë. Edhe tash, unë me jeta qashtu rodë, veç kum këqyrë për anësh, çka o ka bëhet me mu. Tre një herë, të rapet, s'di mos, s'kum mujtë as me i nxjerrë, se o jenë konë të one. Veç për sëroti, qështu pak, edhe e kum po, kur e ka kop automata pushka që o kone, e ka kop për gryke, e me mro me ata drunin. Kur e ka kop një tjetër. A mos e prek, tha se ti këto, tha unë e ty. Edhe më ka kop për krohi, më ka çu në kom, edhe ma ka bo serbisht mos u tut. Kur më ka thonë mos u tut, mos u tut, qaty e kum ditë që po pështoj nashta. Edhe më kanë morë, më kanë thonë, Peja bërrit kunatit, se jena konë dalë me udhë, shpinë unë e nënë poshtë, kunati nënë tepër. Edhe më ka thonë, hajtë shko aty ku, ku je konë. Edhe i morë, ka dole, ka dole, në bërte me një mundës, edhe po këqyri qështu këto, O zot, o zot, çka qe m'u bo? Po se tasi s'e kum mujt me, me mjekë, me, me i pos fotografite, me i pos letrat e pa, kush, veç këqyr shumë, apo pështyjna, apo pështyjna, apo strehuhëm kuna, ça po bëhet?